Zyra për djem dhe burra në bashkëpunim me Universitetin Luiç Gurakuqi organizuan forumin e tretë studentor me temë maskuliniteti, seksualiteti dhe dhuna. Ky forum fokusohet në trajtimin e çështjeve që lidhen me dhunën, por edhe sjelljet agresive, si dhe ndërhyrjet në drejtim të parandalimit të akteve të dhunës, specifikisht duke u ndalur tek ato që lidhen me seksualitetin dhe pornografinë. Referuesi ishin të rinjtë, përfaqësues të gruaja të gruaja dhe lektor të huaj. I think it is very important because we all are born as a human being. Janë çështje të rëndësishme, sidomos kur flasim për gratë dhe burrat, dhe e rëndësishme është çësia se si të jesh një burr i mirë apo grua e mirë. Familja është një problem i cili është prezent edhe në shoqëri të mëdha. Ajo që është më rëndësishme është edukimi, diskutimi dhe të folurit hapur në lidhje me këto problematika. Mund të them se media sociale është një instrument ku burrat dhe gratë mund të komunikojnë hapur dhe nuk është çështje tradite, por komunikimi. E vlerësoj organizimin e sotëm edhe për një fakt, sepse të rinjtë që janë në ardhmja flasin dhe ndajnë këndvështrimet e tyre. Pjesa e dytë e forumit u kthye në orë praktike me tre workshope paralele që angazhuan studentët në çështje lidhur me adresimin e çështjeve të dhunës në familje.